Në zgjedhjet parlamentare të parakoshme, Bashkimi Demokratik për Integrim paraqet një listë me djemt dhe mashët më të devotshëm të kësaj pjesës të zonës numër 2. Të nderuar vëllezër, si kategori primare, si bazë për të hyrë në listën në zonën numër 2 të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe në zonat të tjera, ishte për bazë çështja kombëtare. Prika ka prejardhjet ai njeri, ajo bashkë. Andaj, përpjekjet më të mëdha dhe hulumtimet që kemi bërë, gjithë antarësia e Bashkimit Demokratik për Integrim, i gjithë stafi i Bashkimit Demokratik për Integrim, kanë paraqitur djemt dhe mashët më të mira të popullit. Ku prisi kësaj liste është Rexhail Ismaili nga fshati Shturqari, nga fshati i Këndresës. Të flasësh për deputetin aktual dhe të ardhshëm, ju e njihni të gjithë. Bazën në familje e ka bazë shkëlqyer kombëtare. Bazën e ngritur arsimore e ka të shkëlqyer. Andaj, mund t'i prije kësaj liste. Pas këtij, vjen bija jote, Shkodrone Darvishta. Mund t'i them Shkodrone Zenuni, më të të. Dhe adet dhe zakon është tek ne. Bijët e tona i edukojnë. Bijët e tona i shkollojnë, bijët e tona i porosismi. Asnjëherë mos ta ule kokën. Asnjëherë gjithmonë të ecë drejt çështjes kombëtare, drejt çështjes arsimore. E kjo bi si baba i saj ka qenë lëviztar, ka qenë bashkëpunëtor, kjo ka qenë luftëtare, është e arsimuar, andaj doni ta votoni se vërtet keni ka e votoni. Ma vonë ma vjen Mervan Xhemaili i krejtë. Mervan Xhemaili është një profesor doktor i shkencës gjuhësore të gjuhës angleze. Është një djalë që ka vepruar. Baba i tij ka qenë veprimtar i gjeri dhe në kohrat kur u zhvilloi lufta në Kosovë dhe në lukinën e Preshevës, material luftarak kemi marrë nga kjo shtëpi. Andaj nuk ka rastësisht për deputet të Parlamentit të Republikës së Maqedonisë. Kemi edhe 20 edhe 17 të tjerë. Secili nga këta kanë bagazh të madh kombëtar, kanë bagazh arsimor. Andaj, vetëm ata që kanë bagazh kombëtar mund të lëvizin çështjen dhe punë të mbara për popullin e vet. Asnjëherë ata që nuk kanë bagazh, sa ato që janë të ditur, nuk mund të lëvizin çështjen e kotit. Andaj, 27 prill të nderuar të gjithë të pranishëm dhe më gjërë, përcjellni në familje tuaja, se keni për çka për të përcjellur. Votoni listën e Bashkimit Demokratik për Integrim, votoni liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, se anë shqipon që fledoron e mirë. Urime, sukses!